Allahu na flet edhe kur na i qenë të mirat, por na flet edhe kur na i qenë të këqijat, sepse çdo send është prej tij. Çdo gjë e cila lëviz, e cila hesht, është të folurit e Zotit xhallal xhanu drejtuar njerëzve. Është mësim, është metodë e edukimit, metodë e ngritjes besimit. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Shefna edhe trupin e juaj se si funksionon. Edhe me këtë flet Allahu xhallal xhanu, por të folurit më madhështore Allahu xhallal xhanu është përmes Kur'anit, përmes dinit të tij, përmes Kur'anit, përmes Sunetit. Kur'ani dhe Suneti dallimet, Kur'ani edhe me fjalë shprehjet, edhe me kuptim edhe çdo send është direkt nga Zoti. Kurse hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë kuptimet nga Zoti xhallal xhanu, kurse fjalët nga pejgamberi alayhi salatu wasalam. Prandaj të folurit e Allahu xhallal xhanu nuk ka nevojë për ndonjë definicion të caktuar, sepse tema nuk është thashë e tillë, por neve mendoj që gjithsesi duhet marrim mësim nga ajo që Zoti flet edhe atëherë kur s'flet. Edhe më e madhe, më madhështoria është Kur'ani, që është kelamullah, fjala e Allahut azza wa jall, e pa krijuar ashtu siç edhe është besimi i ahlus sunnet. Asaj më ana kësaj nëse pyesim edhe diskutojmë se